pse është breçan i rëndësishëm për Berishën, Asgan Haklaj i jep detajet bomb. Antari kryesis në Partinë Demokratike, Asgan Haklaj, në intervistë televizive deklaroi se arrestimi i Erzen Breçanit është goditja më e madhe për ish-kryeministrin Salim Berisha, duke e krahasuar atë si Prigozhini i Putinit. Breçani për shkak të bizneseve mbetet krahu i djathtë i Berishës dhe Metës, ishte në krye të sulmuesve të PD-s. Breçani si Prigozhini i Putinit është goditja më e madhe që ka marrë Berisha. Breçani ishte personazh i rëndësishëm për Berishën. Regjimi Ramës është konstruktuar nga binomi Rama-Berisha. Në 2008 me ndryshimet kushtetuese i është bërë atentat. Kemi një bashkë qeverisje të tregonçit të Bermudës, aleancë kullave për të goditur SPAK-un. SPAK është investimi më i rëndësishëm i SBA, e vërtetojnë vendimet e fundit të Strasburgut për gërdecin dhe 21 janarin. Mbështetje SPAK-ut ja jep vetëm Basha dhe PD për çlirimin e demokracisë nga kthetrat e tregonçit. Hamasi Berishës ekzekutoi vendimin që ka sunduar në 30 vite, duke djegur liderin e tavolinës së Bashës. Pse sulmoi PD dhe jo vetë qeveria, ishte kot, Meta sulmoi SPAK-un, po ashtu dhe Berisha. Demokratët e dinë që ishte sken, pritej që Berisha të bëjë shurëm dhe Rama të miratonte buxhetin. Tha Haklaj.